Asfaltohet rruga e Malësorëve, e cila lidh Shkozën me Dajtin, dhe u shërben 3.000 banorëve të Njësisë 1 në kryeqytet. Kryebashkiaku Erion Veliaj u shpreh se segmenti do të mundësojë lidhjen e Tiranës urbane me atë rurale. Një rrugë e cila nga vetë emri na kujton historikun e viteve 90, ku shumë qytetar, të cilët në kooperativa, në ferma, në reparte ushtarake, në ndërmarrje bujqësore, e kishin lidhur jetën me zonat më periferike të Shqipërisë, sidomos zonat e Malësisë së Veriut, kanë ardhur në Tiranë, kanë filluar nga zero me para migracioni, kanë ndërtuar shtëpi jashtëzakonisht dinjitoze, po pa infrastrukturë, pa ujë zeza, pa ndriçim. Kjo është një zonë në mes Shkozës dhe Dajtit, pra është një zonë ndërmjetme që lidh dy njësi administrative, Tiranën urbane me Tiranën rurale, dhe premtimi për gjithë ata qytetarë që na dhan besim për të bërë rrugën e Malësorëve pa përfunduar vera, mbahet sot. Veliaj tha se 10 shkolla të reja hapen me të njëjtat standarde, si ajo Kosova dhe Sami Frashëri këtë vit në Tiranë, e ndërsa nguti prindrit të kryejnë regjistrimin e fëmijëve në klasat e para. Sipas Veliajt, vera e 2023-shit ka qenë më e mira për Tiranën, për shkak se nuk ka patur probleme me zjarret apo me furnizimin me ujë të pishëm.